Ora News bardhe ekskluzivisht fotot e plumave që vran në 21 janar 2011, katër demonstruesit, Ziver Vejizi, Hekuran Deda, Faik Myrtaj dhe Alex Nikaj. Fotot publikohen për her të par 10 vite nga vrasja në Bulevard, ku për 3 nga 4 episode janë identifikuar autorët, që si pas prokurorisë janë ish drejtuesi i gardës e Republikës, Ndreja Prendi dhe ish komandanti i njësisë zjarit Agim Lupo. Prendi dhe Lupo u dënuan përkatsisht me 1 dhe 3 vite burg, për shkak se gjukata e tiranës bëri kualifikim të akuzës nga vrasje në rethana cilësuese ndaj një ose më shumë personave në vrasje nga pakujdesia. E pas bardur pas 10 viteve vijon të jetë vrasja e protestuesit Alex Nika, i cili ka qënë me duar në gjepa, kur është ekzekutuar me një plumb në kokë. Ekspertiza ka të reguar se plumbi ka pasur kënd drejtimi nga lartë poshtë, dërsa kjo predh që shini në këtë foto të siguruar ekskluzivisht nga Ora News është pikërisht plumbi që vrau të ndjerin Alex Nika. Në pamje predha e sekuestruar në trupin e Nikës, shikohet se është totalisht e dëmtuar dhe nuk ka as një element për tu identifikuar në përmjet ekspertizës. Plumbi ka marrë deformim të madhë, duke prishur totalisht vjaskat. Karakterisika këto që lihen nga tyta e armës në momentin e qitjes, kjo pjes predhe Në vitin 2014 është dërguar në një laborator kriminalistik në Virginia të shteteve të bashkuarat Amerikës, dhe sërish nuk janë përftuar të dhëna që të shërbejnë për zbardjen se nga kush armë është që luar kjo predhë. Përshka këtë mos identifikimit të plumbit, kur kanë kaluar 10 vjet nga vrasja Aleks Nikës, drejtësia shqiptare nuk është në gjëndje të drejtoj gishtin se kush është autori i kësaj vrasje.